Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Lutem zotin, jesh shakaja fundit e kryeministrit. Pse kështu? Ai e dëgjove shakaja fundit e kryeministrit. Zotri, e dëgjove reagimin pak më parë. Të gjitha këto kundërshtitha ma përforcojnë bindjen që është koha ta krijojmë. Po, koha me vëmendje. Lutem zotin, jesh shakaja fundit. Po, okej, e kuptova. Është antikushtetuse. Është antikushtetuse. Shtetë bërë në shtetit. A që në ta budalloj që këto? Që në ta budalloj që këto? Ne kene nevoj për, ne kene nevoj për gjëra tjera. Ma. Or, Andi, unë do thëmë diçka. Po. Të kjo është këm ka ndodhë mua. Më thuaj. Në kalade krujës, këtekja e dolbës në krujë. Po. Ishte Mondi, ishte baba Mondi, ishte atje në teqe. Aja ka përdrejtuar teqen. Andi, mori tapetat, mori ato televizorët, i hifte nga bedenit i kalas. Një qipon të qishë qërbenda ataj teqe, si të tha, meri këta tapetat, që qepët një rrugë të i vojë fokarit. Jo, tha, i hodhi poshtë nga kalaja, nuk pranuj të qonë të atje të i mesi fokarit. Gadoan një përshtypje jashtë zakonisht kejtë, kam qenë prezident aty të bashkë me punojësin që shëbën të asaj tegjes aty. Dhe ky do më bok i ma, presidenti i deklasionat bosë. Jo mërë zëtëri. Kjo është një shaka e funit e baba mondit bashkë me kryeministin. I thëmë kryeministin 27 hektar tokë shpendaja tyre njëzve, materje për tyre. Ata hanë pinë mishë e rëris në rritë pa prona. Kam 30 vjetë që du me mua prona në tivë dhe vjetë që me mua prona në tine. Ati me ashtu gati të prona të baba mundit. E bakë me ta tjetë. Të hangë e të pijë gjithë ditë mishë e rëris. Mirë pafshim. Faleminderit për telefonatën.